Po, sparja është një deklaratë një mirë që nuk është realiste, ishte dhe provokative. Sepse risolli një moment kur opozita ka qenë limituar në përfaqësimin e vet politik dhe në aktivitetin e vet politik, domthonë 97-ën në zgjedhjet, sepse zgjedhjet në 97 supon zgjedhje duke qenë në fakt të gjitha në opozitë. Të gjitha partitë në opozitë, sepse gjysmën e territorit PD-ja nuk arriti të bëjë fushat elektorale. Drejtohej nga Bashkimi Fini atëherë dhe nuk ishte, por ishte për shkak të një le të themi aversioni popullor në zakonisht. Nuk ma kishte marrë mendja që Rama do t'i kthej të paktën nga këndvështrimi etik që Rama do të merrte si shembull një situatë të tillë. Domthonë kjo është njësoj sikur nesër dali Berisha të thotë që ne do e çojmë Partinë Socialiste tek rezultati i 24 majit të vitit 1996. Nuk krahason, dhe e di që s'kemi të njëjtën këndvështrim për këtë gjë. Kemi komplet të ndryshme, por nuk krahason. Megjithatë, sa është realiste? Nuk është fare realiste, po të kemi parasysh rezultatet e opozitës edhe në zgjedhjet e 2021-shit edhe në zgjedhjet e 2023-shit. Në zgjedhjet 2021-shit, diferenca midis partive opozitare dhe Partisë Socialiste bashkë me partinë e Doshit është vetëm 50.000 vota. Duke patur parasysh që duke përfshir Partinë Demokratike me të vetët brenda dhe Partinë LSI-së atë periudhë. Duke patur parasysh një gjë që vetëm përmes ndryshimeve jo konsensuale të kushtetutës në fund të majit të vitit 2020, Partia Socialiste ka marrë në tavolinë minimumi 5 deputet. Ne nuk kemi gjendje nëse mori 5 apo 10, po ka marrë midis tyre dy shifrave dhe po marrë minimumin e mundshëm. Qartë. Do të thonë dy shëmen. Në zgjedhjet e vitit 2023, opozita konkuroi e përçar në dy lista të ndryshme. Pjesa e madhe e opozitës, majoranca e opozitës me rritje milimin u detyrua të futej në ombrellën e LSI-s, një parti e vogël dhe një parti që ideologjikisht në fakt nuk ngjitin njëra me tjetrën. Nuk ishte para, nuk ishte fonte, nuk u lejua përdorimi i emrit dhe nuk u lejua emri i kryetarit të partisë në lista. Megjithatë, të gjitha pjesët e opozitës kanë marrë 600.000 vota në këto kushte, në këto rrethana. Kur mund të thuhet që ishin zgjedhje, nuk ishin zgjedhje nën plumba siç ishin 97-s, por me kufizimin e lirive të opozitës njësoj siç ishin në vitin 97 apo në vitin 98. Pra opozita nuk funksiononte në mënyrë institucionale. U fut si një grup skuadrash, të cilat nuk kishin as emër, as lider, as drejtues, as i gjë, domethënë. Edhe emri i Lul Zimbashës që u vendoste pjesa tjetër e Partisë Demokratike, u vendos në mënyrë të palishme sepse në fakt njëri prej institucioneve të KQZ-s e mori atë vendim në mënyrë të pandershme edhe në shkelje të ligjit, sepse duhet vendosej emri i Enkeleda Alibeaj që ishte praktikisht kryetari real i atij grupi. Çfarë do të them se ne nuk po flasim më për një fitore plebishitare apo dërmuese të Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme, por po flasim për një mundësi shumë të madhe që opozita të fitojë zgjedhjet dhe i ka të gjitha mundësitë të fitojë zgjedhjet. Këto zgjedhje të 2025-s, me të gjithë lëvizjet e fundit që janë bërë. Me gjithë lëvizjet dhe me ato çfarë mund të bëhet, ne presim që të ndodhin lëvizjet edhe në vijim. Ti e shikon fituse, e shikon me shanse për të fituar opozitën. Absolutisht ka shumë shanse për të fituar zgjedhjet e 2025-s, ndërkohë ama ka shumë gjëra, ka shumë gjëra për shkak të qeverisës së keqe. Qeverisja e keqe e kalon stafetën tek opozita. Jo se opozita, opozita ka problemet e veta, është shumë më mirë se sa është qeveria. Mjaftoi vendi përballë të dy listat e koordinatorëve, është krejt mjaft e lehtë për të kuptuar diferencën midis tyre, por ne nuk duhet të lëmë pas dore edhe problemet që ka opozita, natyrisht që ka goxha probleme dhe me kalimin e kohës ndoshta problemet do të qartësohen dhe do të shpjegohen edhe më mirë. Një ndër problemet është edhe mungesa arrestimi i drejtuesit kryesor të Partisë Demokratike, kryetarit të saj, Sali Berisha. Arresti i tij shtëpiak dhe mbajtja nën Pryslinë e hetimit dhe arrestimit është në funksion të atij mekanizmi i cili përsa kohë funksionon tek Partia Socialiste, është një mekanizm tërësisht antiligjor, por ama edhe kjo pjesë që bëhet përmes prokurorisë është një aditiv i cili e ndihmon Partinë Socialiste për të shkuar deri në fund asaj që ka ndërmend të bëjë për ta rikthyer 97-ën në shifrat ose në modelin e demokracisë që duhet të ketë Shqipëria sipas përfitimit të kryeministrit Edi Rama.